Marshin që po shihni prapa meje janë qytetarët e revoltuar të cilët kanë dalur sot dhe po protestojnë për ajrin e ndotur që disa kohë po mbizotron në qytetin e Tetovës. Ata tashmë kanë bllokuar disa pika të qytetit, duke e bllokuar totalisht qytetin dhe në një farë mënyre tu tregojnë funksionarëve se duhet më të merren masa. Kjo mo nuk është protest ekologike, po është protest për drejtat e njeriut. Çdo drejt e njeriut deri në këtë pikë është thy. Nuk duhet ne t'i tregojmë botës se jemi këtu populli më i prapambetur që ekziston. Mu më vjen keq që jetoj në këtë qytet. E shpesh herë kemi pa parudha që kanë thënë gazna komora për shqiptarët. Kjo është gazna komora për shqiptarët. Jo, po këta organizatorët i kanë, mund të themi edhe i kanë kërcënuar policia. Nuk e di sigurt dhe kanë thënë që të mos bllokohet rruga se është e ndaluar, a kupton, nga policia dhe ka dënime nëse bllokohet. Po ne vazhdojmë, përsëri është bllokuar rruga, domethënë nga dikajet dhe është bllokuar rruga edhe nga pika tjera dhe kjo domethënë nuk ka dënë fjalë problemi. Qëllimi do të arrihet se ndryshe nuk van. Kjo ka mrit kulminacionin, do të ajrin të tov dhe populli e tha fjalë në vetë, besoj që edhe nesër do ta thotë edhe ky problem pa qeter duhet të kryhet. Gjendemi në qendrën e Tetovës, ku ne jemi duke ofruar, kemi marshuar prej tek shkolla e mesme e mjekësisë dhe gjithë studentët e fakultetit shtetëror të Tetovës, shtulit njëkohësisht dhe shkollimi i mesëm i mjekësisë janë gjithë këtu prapa meje për të protestuar dhe të bashkangjitemi grupës tjetër e cila na pret atje në shesh. Pas paralajmërimit të organizatorëve që protestuesit të shpërndahen në mënyrë të gjetë, revolta e tyre nuk mjaftoi atij. Ata u drejtuan drejt komunës së Tetovës, edhe atë duke gjuajtur me vesë drejt zyrave të kësaj komune.